Gati. Shumë faleminderit që keni ardhur. Atëre gati, ja? Perfekt. Kam derin përfaqësoj sot para ju. Njëkohësisht me mua është edhe Ministri i Tregtisë dhe Industrisë, Bajram Hasani. Në të djathtë kam përfaqësues të Bankës Botërore edhe të Saidit, cilët i përshëndes. Jemi këtu pra me e dhanë një informat e cila është lajmi mirë për Kosovën. Kosova ka shënuar progres në të bërit biznes, pra është ngrit në rangim, në bazë të studimit Bankës Botërore edhe në bazë të dhanave që dalin nga ky studim. Kjo punë e mirë është punë në atë parë duhet themi e task forces bëjt biznes në MTI, por njëkohësisht për një rezultat të mirë kemi marrë ndihmën për krahjen e vazhdueshme ekspertize edhe të Bankës Botërore, pra në marrëdhëniet me Bankën Botërore, dhe njëkohësisht për krahjen nga USAID-i, e cili pra USAID-i që ka qenë në vazhdimsi përkras në një projekt që quhet Partneritet për Zhvillim. Tani unë s'du me i marrë këtë detajet, pra me i thonë krejt, me qenë që është edhe ministri këtu, e lës ministrin për pak fjalë, njëkohësisht dëshiroj pastaj që të ndëgjojmë edhe partnerët tonë. Faleminderit kryeministër, përshëndetje përfaqësues Bankës Botërore, të Saidit. Ne si Ministri e Tregtisë dhe Industrisë natyrisht jemi koordinator i reformave, që bazohet në raportin e Bankës Botërore të bërit biznes, sot është një lajm i mirë për Kosovën. Ky raport, ky lajm që është publikuar, sepse deri sot kemi qenë 3 ditur, po themi në vendin e 61, sot jemi sipas raportit Bankës Botërore në vendin e 14 në përgjithësi, kurse në hapjen ose procedurat e hapjes biznesit, startimit biznesit jemi në vendin e 10, që presim. Ne si Ministri e Tregtisë kemi proceduar dhe ligjin për shoqëri tregtare, kur pas miratimit ne kemi kaluar në qeveri, pas miratimit në kuvend mendojmë që vitin tjetër do të kemi edhe rangim edhe më të mirë, edhe në hapjen e biznesit, por në përgjithësi edhe natyrisht ne si Ministri e Tregtisë dhe Industrisë kemi edhe jemi barcë ose task forces, të cilët janë edhe disa ministri të përfshime, ministri të linjës, por së bashku me kryeministrin dhe zotimet që janë bërë, ne do të bëjmë, po thojmë, koordinim të plotë do të rrimë me ministrit, që sa më shumë të punojmë drejtimin e të bërit biznes, se mendojmë që Kosova ka nevojë të jepë edhe një mesazh ndërkombëtar, sepse çdo ditë jemi edhe në përfundim të procedimit të ligjit për investime strategjike, kompletim me udhëzime dhe të gjitha, dhe mendojmë që edhe ky raport mund që ta shohin më ndryshe Kosovën edhe për investime nga jashtë. Unë edhe një herë duhet i falenderoj për bashkëpunim që kanë qenë edhe Banka Botërore për drejtim dhe Saidi, që është bën një punë e madhe, edhe besojmë, shpresojmë që në të ardhmen do të kemi një bashkëpunim. Faleminderit. Ministër, faleminderit për ne në qeverinë e Kosovës, në gjitha nivelet, vërtet i gëzohemi i partneritetit tonë, urime edhe ju, ja kalojmë fjalën pra përfaqësuesit Bankës Botërore, se po shkojmë me radhë, fjala është e juja. Prime Minister, colleagues from USAID, thank you. Indeed, good news. We're happy to share this good news with you. In this partnership, the news has been broken. Kosovo has advanced substantially on the index of doing business, the ease of doing business. This is an annual evaluation of 190 economies on the regulatory reforms that facilitate the creation and operation of businesses. And Kosovo indeed has moved from the 60th ranking to the 40th. Not only that, but it's worthwhile recognizing that this year
Kosovo managed to be recognized among the top reformer because it entered into the top 10 economies that reform at least 3 aspects of the doing business indicators. So these are all positive news. The reforms that drove this progress had to do with starting a business, getting credit, and resolving insolvencies. On starting a business, Kosovo made it easier by simplifying the process of registering employees. On access to credit, it made it simple by adopting new laws that establish clear priority rules inside bankruptcy for secure creditors. And on resolving insolvency, made it easier by introducing a legal framework for corporate insolvency. Particularly this last measure was recognized in the Doing Business report. So these are all good news. Of course, the work continues. Doing business doesn't capture all the aspects that affect businesses, and it's important to remark that. It focuses on the regulatory aspects, on 10, 11 regulatory aspects that are important, but there is an entire set of factors that affect businesses. So we will continue to work in partnership with the Ministry of Trade and other agencies in Kosovo to facilitate a more conducive environment for businesses. We are particularly interested in working with you on the reform of the inspection regime. It's an area where Kosovo has one of the highest number of inspections, and we think we can gain a lot by making inspections more effective and less cumbersome on businesses. Also on certification for exports, it's another area that we are working in partnership with you. And actually, World Bank Finance project will be under discussion in Parliament on the 11th of November to support these 2 areas. So we are looking forward to continue the partnership there. IFC, which is our private sector arm, also continues supporting reducing administrative burden for businesses, tax transparency, corporate governance, and other activity in the country. So it's a solid partnership with the government of Kosovo and with colleagues from the international community. Happy to be here, and thank you again. Thank you. Thank you for being with us in this project as well. You have us in many grounds and continue for years, so please go ahead. Great. Thank you, Prime Minister. Thank you, Minister, and of course our colleagues at the World Bank. We're also pleased to join the celebration today. This is a big moment to mark this progress towards greater economic growth and development here in Kosovo. Moving up 20 spots in the Doing Business report is truly a remarkable achievement, and it reflects the hard work of the government over the last 5 years to move up in the rankings to this new level of 40th out of 190. I think what this tells us is that Kosovo is on the right track. And we will continue at USAID and our other U.S. government partners to work with the government and the private sector to try to unleash the economic potential of Kosovo's businesses and Kosovo's entrepreneurs so that they can operate in an environment that is primed for private sector-led growth, for innovation, and for foreign investment. And every day I spend in Kosovo, I see that. When we meet with businesses and young entrepreneurs, they are all seeking the opportunity, the environment to drive and grow their business and expand and reach new markets. But of course, this is not just about numbers and not just about rankings. This is about the efforts that the government is making to improve the lives and the livelihoods of Kosovo's citizens, of its people. And it's also about the effectiveness of the reforms that are being undertaken to create more transparency, more accountability, and more responsive governance for all of Kosovo's citizens. So it's great to pause and to celebrate today, but we also know there's a lot more work ahead of us, all of us. And just as businesses have to compete to get their market share, the government must also continue to compete and continue to implement key reforms, including the rule of law and reducing space for corruption, to create an even better environment for business and for investors in Kosovo. So we look forward and we commit to continuing to work together
with the government and with the private sector to make a difference. And the ranking is 40, so only 39 more slots to go to number 1. Fellow Derek, thank you. If we give you another speech, you will hate us. Nëse ju japim, po nëse ka ndonjë pyetje, kemi edhe një koleg që është I pashtur në temë, e ju lutem, jeni afër nesh, mos ju japim edhe një fjalë se e zatim shumë, po nëse na drejtojmë ndonjë fjalë, a do të përshëndet ose po kisha përshëndet edhe fillim është një reprezentant vogël. Faleminderit shumë kryeministër, ministër Sani, përfaqësues të Bankës Botërore, drejtori I Bankës Botërore zyra në Kosovë dhe drejtori I misionit USAID në Kosovë. U përshëndes gjithëve, u përshëndes edhe media, kolegë, gjithë pjesëmarrës. Ne kemi sot një lajm të mirë me nda me juve, sigurisht edhe than parafolësit, kryeministri, ministri edhe gjithë të tjerë. Sot tashmë edhe që është publiku edhe zyrtarisht raporti Bankës Botërore dhe Kosova faktikisht ka një ngritje të konsiderueshme dhe në rangimin e përgjithshëm është ranguar në pozitën e 60 dhe edhe njëherë është konfirmuar se mjedisi afares në Kosovë është duke u përmirësuar dhe shpresojmë dhe besojmë që gjithë kjo do të ndikojë edhe në zhvillimin e përgjithshëm ekonomik. Si udhëhet si task forces për të bërit biznes, mund që të them se kemi punu edhe gjatë vitit kaluar, por edhe gjatë këtij viti për të arritur agjendat qeveritare për përmirësimin e ambientit të bërit biznes. Kemi punu ngushtë me gjitha ministritë relevante për të koordinuar aktivitetet dhe për të identifikuar problemet, për të identifikuar hapësirat ku mund të përmirësohet dhe ku mund të bëjmë avancime dhe besoj që ja kemi dalë me sukses. Këtu duhet falenderoj USAID-in dhe Bankën Botërore për një mbështetje, posaçërisht projektin Partneritetin për Zhvillim të USAID-it, I cili na u ka gjetë dhe na ka ndihmuar, na ka përkrahur çdo aspekt për ta realizuar këtë qëllim të cilin sot jemi krenar dhe ndajmë me juve. Unë do të vazhdoj pak më vonë me një prezantim, por fillimisht dua t'ju tregoj se avancimet dhe përmirësimet kryesore të cilat janë bë përpas rangimit përgjithshëm në pozitën e 40. Kemi 3 indikator në cilët faktikisht ne kemi pas ngritje dhe përmirësim, duke filluar prej indikatorit fillimi I biznesit. Kuadër të indikatorit janë bërë reforma dhe ndryshime, janë përmirësuar faktikisht përpas shërbimeve, është kurtuar afati kohor, është eliminuar birokracia dhe kretë kjo ka rezultuar në përmirësim të këtij indikatori, po jo vetëm, edhe bizneset, komuniteti bizneseve në fakt e kanë ndjekë këtë dhe ka përfituar prej këtij ndryshimi. Indikatori tjetër të cilën kemi përmirësim në këtë vit, në raportin e Bankës Botërore është marrja e kredive, edhe në kuadër të indikatorit është bënë përmirësim, jemi në pozitën e 12, kështu që edhe kjo ka rezultuar me ndryshimin e ligjit për falimentim, I cili faktikisht ju siguron kreditorëve një siguri, dhe kjo automatikisht ka ndikuar edhe në përmirësim të këtij rangimi. Dhe kemi indikatorin në të cilin gjithashtu ka pas përmirësim, është indikatori mbylljes biznesit ose insolvenca, gjithashtu edhe këtu ka ndikuar ligji mbi falimentimin, I cili është miratuar dhe faktikisht parasheh praktikat më bashkëkohore sa I takon falimentimit, insolvencës dhe kjo dukshëm ka ndikuar që edhe ky indikator të përmirësohet. Në përgjithësi, gjitha indikator kanë ndikuar që ne të kemi një ambient më të mirë, të kemi një rangim më të mirë dhe padyshim se kjo do të ndikojë edhe në përmirësimin e imazhit të Kosovës dhe do të jetë sigurisht shumë e rëndësishme edhe për investitorët vendorë dhe për të huaj kur e kanë faktikisht një referencë ku mund të referohen dhe ku mund të marrin informata
sa i takon ambientit bërit biznes në Kosovë. Unë për fund nuk i kisha zgjat më shumë, vetëm edhe një herë po du me konfirmu rëndësinë e task forces bërit biznes dhe besoj që edhe kryeministri edhe ministri do të na mbështet më tutje për arsye se kjo ka treguar në rezultat, ky bashkëndim i joni i ministrisë si koordinatore, po gjithashtu edhe bashkëpunimi me gjitha ministritë e linjës, me gjitha ministritë relevante, ka treguar se ne mund të bashkëpunojmë, ka treguar se ne kur punojmë së bashku mund të tregojmë rezultate. Faleminderit. Faleminderit edhe një herë edhe punë urime. Dhe shërbesh edhe me pyetje që rrihet me këtë temë për gjithë ne. Merime Tahirukaj nga Radio Kosova. Unë pyetjen e kam pak më tepër për Bankën Botërore, që lidhet me varfrin, sepse kjo ngritja e shkallës së të bërit biznes në Kosovë a ka ndikuar edhe në zbutjen e varfrisë, sepse në një raport të Bankës Botërore thuhet se niveli i papunësisë në Kosovë është 46%, kurse 16% e popullatës së Kosovës jeton në varfri të skajshme. Këto ngritje, ky të bërit biznes, a ka ndikuar në këtë mirëqenjen apo zbutjen e papunësisë edhe të varfrisë? Thank you for that question. The short answer is that we hope it will impact on poverty. These indicators are linked to the capacity of the private sector to create new business and therefore new jobs. And we know that particularly in Kosovo, any new job is possibly the best medicine against poverty and the best way to address poverty reduction. So we cannot claim that simply by introducing these reforms, poverty is going down immediately, but it's a precondition to have poverty reduction in the future through an active business private sector. Nëse jo, faleminderit gjithë, media, faleminderit të njerë, Ministër Urime, Well,